Kosova shënoi të hënën 6 viktima dhe 264 raste të reja të të prekurve nga koronavirusi në 24 orët e fundit. Kjo që i në afër 50.000 numërin e përgjithshëm të të prekurve, nga të cilët rreth 11.000 mbetën raste aktive. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Nasser Ramadani, tha se autoritetet janë duke ndjekur situatën lidhur me variantin e ri të COVID-19 që është shfaqur në Britaninë e Madhe. Nevojitet për përpjekje në kohë për të parandaluar dhe kontrolluar përhapjen e saj, si dhe masat të cilat duhet të ndërmerren, dhe Instituti Kombëtar me këtë bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë po bën përpjekje që të nxisin të gjithë qytetarët që të testohen për ata që kanë nevojë dhe shenja sipas indikacioneve epidemiologjike për çdo rast të dyshimt, duke pas parasysh edhe rastin e ri, sepse laboratori i Institutit Kombëtar diagnostikon rastin e SARS-CoV-2 edhe këtë me mutacione pa u kompromituar në asnjë moment pra diagnoza. Kosova vazhdon të përballet me numër të lartë të personave që dalin pozitiv nga numri i testeve që kryen brenda 24 orëve për COVID-19. Autoritetet po bëjnë thirrje për kujdes në mënyrë që të shmangën grumbullimin e njerëzve për gjatë festave të fundvitit, posaçërisht në këtë kohë kur një numër i madh qytetarëve që jetojnë në diasporë po vinë në Kosovë. Ju e dini që vinë nga vendet me risk të lartë të infeksionit. Edhe vinë, edhe kanë ardhur nga shumë vendet cilat kanë marrë vendim për mbyllje apo ajo që quhet lockdown. Kosova nuk e ka atë vendim, dëshirojmë që mos ta kemi atë vendim, ta mbajmë situatën nën kontroll epidemiologjike, por dëshirojmë që gjithë të jenë vigilant, por të jenë të respektueshëm për masat të cilat janë në fuqi. Tash për tash në Kosovë vazhdojnë të jenë në fuqi masat si ndalimi veprimtarive të biznesit dhe qarkullimit të njerëzve pas orës 7 të mbrëmjes, ndërsa është paralajmëruar rritje të kontrollave për të parandaluar grumbullimet gjatë festave të fundvitit. Në Kosovë që nga muaj mars nga pasojat e COVID-19 kanë humbur jetën 1262 qytetar, 6 prej tyre në 24 orët e fundit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.